Foli njoni për islamin. E, unë i thash, me drejtë se tani jemi durueshëm dhe duhet më. Ama, siç folin një pjesë e shqiptarëve, i thash, një gjë, ka një shprehje në islam, i mençuri respekton orët, ditët, javët, muajt dhe vitet e atij që ka studiu për një fushë të caktuar. E pa ishte shumë, sa e butë edhe, si më tha, më thash, një jo, nuk është për i mençuri, për shembull, ngrehet njëri tani këtu, në xhami, thotë më dhem shumë kraharori, këtu. Që është nga shenjat që zemra nuk po funksionon mirë. E çojmë ne, ama s'ka gjë, njeri gjoksit forcë zemra rregullohet vetë. E me qeni mjek e kështu do të shojë, thotë gjynah i shkret. Foli edhe ky për zemrën. Ai ka studiu me vite i shkret. Ai, ai ka shku jeta tu studiu për zemrën. Çojmë ne edhe. Shet njoni akullore. Zoti e begatoft. Njërit i është prish makina. Bjerë me thotë se e rregulloja. I vej akulloren aty dhe ja, hyp makinës shko ku të Kështu jemi bo ne, ne jemi bo qesharak. Ne flasim, flet ai për Kuranin, as i faqe s'ka lexu. Feja, thot. A ke studiuar gjë? A ka respektu atë që ka ne një kohë gjatë nëpër libra. Duke studiu për teologjinë. As, as, as atij që është teolog s'i lejohet me fol për kardiologjinë. Ha? Fes'elu ehle dhikri in kuntum la ta'lemun. Pyesni zotët e dijes thot Kurani kur nuk dini për çdo fushë. Pra ky Kuran jep detaje që që s'i shkojnë mend njeriut.